Një punëtor ndërtimi i humbi jetën pas rënë nga lartësia në zonën e Kunës në Shëngjin dhe nuk mbijetoi plagëve të marra. Ngjarja ndodhi rreth orës 8 të mëngjesit të kësaj të shtunë, teksa viktimi i këtij aksidenti në punë është 45 vjeçari Arjen Lazari, banues në fshatin Kallmet të Lezhës. Ai ka qenë mbi skelë kur ka humbur ekuilibrin dhe ka rënë nga lartësia e përpasoi ka marrë dëmtime shumë të fizike, duke gjetur edhe vdekjen e menjëhershme. Për këtë ngjarje policia ka shoqëruar për të marrë në mbytyje dhe kryer veprimet e mëtejshme procedurale drejtues teknik të firmës që po kryen punimin në objekt, ndërsa bëhet e ditur se kanë nisur edhe hetimet për zbardhjen e shkaqeve dhe rrethana të këtij aksidenti në punë. Gjithashtu në lidhje me këtë ngjarje, Inspektorati Shtetëror i Punës ka nisur verifikimet për të parë nëse janë zbatuar rregullt e sigurisë. Nga fillimi i këtij viti sipas aksidenteve në punë, janë regjistruar 4 viktima në qarkun e Lezhës.